Ta nisim sot edicionin informativ me një lajm vërtet të bujshëm. Sa po mora një informacion se disa banorëve pranë lliqenit u ka shkuar një shpresë. Banorëve pranë lliqenit u kërkohet të braktisin shtëpitë e tyre. Këto po janë persona të ndyrë, ata që arrin majat e politikës. Nuk e kupton? Blerim Zani, një politikan i rëndësishëm vdes. Blerim Zani, deputet i opozitës dhe ministër i ekonomisë në kohën kur ishte në opozitë, ka ndërruar jetën. Vela, një kriminal i rrezikshëm, lirohet nga burgu. Dështuar Vela nga burgu. Elva, Gentiana dhe Nina, tre gazetare investigative, duhet të zbulojnë çfarë fshihet pas këtyre ngjarjeve. Albert Vela. Të dielën në Katrori i Pushtetit, seriali dramatik shqiptar më i ndjekur, premierë ekskluzive në TV Klan, ora 20:05.